Yeah. Biqon nën këm. Riman Ngrijet si val. Kur futëm në pis s'kaloj. E qritëm që djeg pishën e mal. Shok thon rigati Se nata ka sy. Kur përmendin emrin tim, heshtja bie si Grësht në tryez aty. Si besoj lafeve boshe, si du masat e kota. Kush fut hundën në punë të mia, merr vrapën si kari kur se mban nota. Unë jam rrit me tjetër rregull, me tjetër edukat. S'bëj zhurmë kat, po kur flas e lëshoj rrufën për qytet si shpat. Kam pa djem që ngritën shumë e rënd, posh pa sens, se fjalën e tyre se mbanin dot, veç fryeshin si palavra pa asnjë dens. Kjo jetë nuk t'fal, nuk t'pyet, të merr provim në çdo hap. Nëse s'ke zemër, të het si karin shëndet. Në çdo hap un jam gati me lëviz, me ndryshu drejtim. S'ma ndal rrugën as urrejtja, as zilia, as shillim. Që folin gjithë ditën kundër meje kështu kot pa motiv. Ky mikrofon s'është lodër, është armë për mendjen time. Me çdo varg shpërthej kufi, ti ngre muret për mbi çdo kufi që më vë jeta në krye. Shokët e vërtet numërohen me gishta, jo me turma, ka të tjerët veç për kafojnë. Sot e nesër t'lën mes të fortunës si kari që s'ban barën e lumës. Unë e qaj rrugën veç, s'kam nevoj për dekor, se arti jem s'ka filtr. Është tik që bret dojnë për realitet me forcë pa kompromis. Gjithë thonë du me qenë king, po kingu s'bahet mër llafe. Se kur vjen koha e vështirë, shumica zhduken si hije që s'kan të vërtet për bal. Unë rri këtu në drit, në beat, në zjarr. Nuk ka pinone që ma ul zërin. Jam stuvi që s'kapet me dorë, s'kapet me varr.